Një rikthim spektakular dhe i pa precedent. Ky ishte epilogi i garës presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku Trump u rizgjodh president me një rezultat bindës që i sfidoi si herën e parë të gjitha sondazhet dhe projeksionet elektorale. Për të Amerika vendosi të rikthej presidentin që e largoi në vitin 2020, do flasim në këtë blok të parë me një panel të ftuarish. Në studio kam të ftuar Avnit Çakmakun nga Partia Fjala. Përshëndetje, nderuar, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se u gjej. Eksperti gjeopolitikë, zotëriu Lutfi Bilali, është me ne sot sërish. Faleminderit shumë që je këtu. Merci, faleminderit. Në linjë të drejtë për drejtë, Angel Gjugja na paraqitet nga Kanadaja. Përshëndetje, Angel, mirë se vjen në Kosovë today sot. Faleminderit shumë për ftesën. Në fakt për ty vlen mirë mëngjes. Megjithatë kemi me kohë tjetër lokale. Megjithatë faleminderit që je sot këtu të ke sakrifikuar për të bashkangjitur me ne dhe në anën tjetër shpend gashi. Kënaqësitë të kemi nderuar. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Zotri Bilali, herën e fundit kur ishim në këtë studio, ju vetëm se parashikuat një rezultat tillë, pra një Trump fitues. Pse ndodhi kjo? Pse vendosën ta kthejnë një president që e hoqën 2020 në amerikanët? Si duket amerikanët nuk kanë votuar me zemër, po me xhep. Me xhep. Po. Me kulet. E kuptoj. Besoj që rezultati i tillë edhe anketimet që janë bën nga vend votimet, ata nuk kanë deklaru votën, por në pyetjet që janë parashtrua votuesve, problemi ka qenë pakënaqësia që kanë shpreh me nivelin do të thotë ekonomik, dhe ajo ka qenë arsyeja kryesore dhe pastaj projeksionet e mediumeve amerikane kanë ardhur në një përfundim që rezultati do të jetë në favor të Trumpit. Po pse amerikanët nuk deklarojnë se votojnë Trumpin, para kutisë, ndërsa në kutinë e votimit e votojnë? Është interesant që gjenia femërore edhe djathash që nuk dëshiroj të jem antifeminist, por problemet që i ka sot bota, një kandidat e femër ka qenë një ngarkesë bukur e madhe. Pastaj mund të them leadershipi i Trumpit. Pse ngarkon në këto probleme, sepse është shumë interesant, ashtu po bëjmë një dallim gjinor me njëherë. Pse ngarkon këto probleme më shumë? Pse mund të jetë më i përshtatshëm një kryetar mashkull sa një femër, një burrë sa një grua? Sepse ta zëm ka pas bota dhe një gra shumë të suksesshme në krye të shteteve. Margaret Thatcher ka arrit që po zonja Hekurt. Të po në anën tjetër Hekurt është quajtur edhe Angela Merkel, por që e kanë dëshmuar gra që mund të jenë, jo se jam grua vet, por duket se nuk ka zonja Bajram, jo, besoj që nuk mund gacmohni ose të prekni me këtë që pa thamon, po realiteti do thotë është i tillë që sepse u konsideruan si mizogjen amerikanët. Edhe çfarë fushate. Shef Kron, situata ka qenë e tillë që e kum paralajmërua dhe ma herët Michiganin, që votuesit arabofols me Grant kanë luajtur një rol shumë të madh. Edhe më duket edhe sot ka bënë një falënderim edhe fituesi. Dhe nuk ka qenë e rastishme kjo thonje e Trumpit, por Pennsylvania ka qenë ajo që do të thotë kush e merr këtë shtet, do të thotë del fitues. Po ti pyete konkret pse kjo ndodhet te amerikant. Amerikant nuk mund të gënjesh dy herë votuesin amerikan. Ajo çka është për të cekur në këtë rast është që Trumpi... Vivian, se nuk mund t'i gënjesh dy herë, se po të mund t'i gënjesh dy herë, Trumpi kishë fitu zgjedhjet vazhdim, kështu. Karizma e Trumpit mund të them që ka godit në dy pika, në politike, në brendshme, do të thotë taksa, tarifa doganore, për importet e sidomos kineze, dhe dyta siguria globale në botë, ai jo 3 ditë, por 24 orë do ta nën luftën deklarimi i tij. Por unë besoj që Trump me këtë fitore realisht ka treguar që kampi i republikanëve është sforcuar bukur shumë bili ka shënime që Partia Republikane antarësimet e vet i ka rrit edhe me hispanik, edhe me afrikan. Po. Por edhe me arabofolës. Është qartë, por një komunitet... Njerës kategori që i ka, falë kronit që i ka ofenduar të kaluarën. Dikur të kaluarën. A Çakmaku? Ndikur. I ofendimi i prezentum ma shumë ka qenë me thonën mediatik se sa që... Muri në Meksikë e gjana ati. Ka qenë unë, po shi që... Por, më falë, zëtër Çakmaku, do të ndalim të komuniteti musliman. Qëfar i ktheu muslimanët Amerikës drejt Trumpit? Sepse nuk ka qenë në të kaluarën një gjë t'il, një realitet i t'il. Shë që vetë veprimtaria dhe deklarimi i Trumpit për një periud edhe për gjatë krejt fushatës, por edhe so ishte president, qasja ti në ndaj konflikteve ka qenë në mjaft
e qartë. Ai ka insistu që konfliktet të zgjidhen ose mos pajtime të zgjidhen për mes një dialogu e jo për mes luftës. Premtimi ti na dhe në këtë ko është në Çadvi. Edhe ajo i por ka shtu... a u këthuje muslimanat pro Trumpit për faktin që Biden i ndihmoi Izraelin? A është kjo arsye reale? Jo vetëm, vetëm Izraelin, po e krejt politika jashtme e demokratve në këtë periudhën 4 vjeçore ka qenë katastrofike. Pra ja këthuje Bidenin, nuk është se bëri Trumpit i shka për muslimanat. Realisht tash pritet të shihet se çka do të veproj Trumpi në këtë konstelacion një cili është, a do të amon premtimin të cilin e ka dhonë që une do t'i përfundoj ato luftra shumë shpejt. A do të amboj premtimin? Po, nëse nuk e mbon, do të përsëriten vitet e 60-at Amerikës. E qartë, e qartë. Aty, me siguri, do të ndodhë një... I bje që do të jetë një luft? Jo, një luft, po do të jetë një vrasje, e cila do të jetë prap enigmatike, si kurse... që është vrasja presidentit. Do të vratë Donald Trump, thua një, nëse nuk e gjithë që është e mes Izraelit dhe Palestinës? Nëse është që një konstelacionin, është plotësisht identik. Ka që janë në kone Kennedy, ka ndërhyje... Se keni, keni reagime për këtë që sapotatë që akmaku. Gjuja, pse qesh në fakt? Ju nuk e shini një gjithë mundur? Për dëzumjën e pushtetit komunistë Fidel Castros. Ka që janë qeshtja e... fillimit të luftës së Vietnamit. O, për atër, ku Kennedy edhe atëherë ka pasur... Do të ketë lufta, do të ketë vrasje, eliminim politik. Nëse... Lufta vazhdojnë... Fidel Castro kush fiton në Amerikë për juve, cilë është maj mira, demokratët a republikanët, ta në Amerikë eksiston vetëm një parti, cioniste. Edhe tash, nëse e dim që i lobi cionist... Për e me nxëll tash... Në Amerikë është mjaft i fuqishëm, e qasja e Trumpit në ato politikat të cilat jënë momentale bjenë në kundërshtim me vizionin e cionistëve, e Izraelit në këtë rast, atëherë jo mi bindun... Izraeli që nga më i fuqishëm se Amerika, po thuan jo. Jush? Të rast, Izraeli është më i fuqishëm se Amerika. Lobi hebrej në Amerikë i përcakton pëthuj se gjitha politikat, deshtum të pranojmë na ose jo, Trumpi ka deklaruar, edhe atëherë nisoj në kohën e Kennedy... Nëse ishte ka qifur lobi Izraelit, pëse nuk e më poshtën Trumpin, atëre e Çakmaku? Nëse është lobi ka qifur qishëm në Amerikë, pëse nuk arritën që ta poshtën? Para kësoj ere pa ta deklaru që një pjesë e madhe e hebrejve kanë me tentu që Trumpi të jetë president, për shkak të përmbylljes e konfliktit, prej të cilës nuk po dinë se si dalin. Edhe kjo do të mirët si alibi i presionit Amerikan që ata t'i përfondojnë. Por, na bëm për shtypje Zotri Gjugja, e cili non-stop reagën gjatë kohë që për flesnë. Zotri Gjugja, po fjalla për juve, në cëllën pjesë nuk pajtojnë. A, por veç edhe të shtoj, Trumpi ka premtue që do t'i zavendësoj figurat kyqe në sistemin e sigurisë Amerikanë, si në CIA, si në FBI, e njëta ka qenun edhe në kohën e John Kennedy-t, ku e kanë rrue drejtorin e CIA-s në atë kohë për dështimin... Po, për John Kennedy, tani, se inë atë John Kennedy, ka shumë teori konspirative. Një prej teorive konspirative është mos më bështetja ati, apo ma mirë me thonë, vloj ti, si prokurori shtetet e goditi mafjën Amerikanë, ndërsa mafja Amerikanë u dheqi komplet fushatën e John Kennedy, dhe pikër është kjo është një ndërpikat thyrë, se dhe thëtë për nadaj një problem tjetër. Ta pamundsojnë një investigim real aty. Por me gjitha të, deklarata juaj se Trump do të ndroj kreju në CIA-s dhe FBI-s, kjo është gjë e zakonshme për Amerikën. Zdo qeveria atje i ndron këto. E bëjnë që akmaku, po mund t'i gjej me faktit që kam bërë. O, gjatësia e drejtorve të këtyne... Zonja Bajna, po ta me të përkua, po pe dhe hapsin, mos të... Këtyne vaparateve është shumë... Më falin dhe runi, do thotë... Benjamin Netanyahu ka shkarkuar Ministrin e Mbrojtjes. Po, tje, lajmi djeshme. Një ditë para zgjedhjeve. Sakt, pse zgjodhi bashkë ditën e djeshme? Bashkë zgjodhi atë ditë, sepse dje që ka një raport, ndoshta ka pas një informacion që do të vije Trump. Ka pas edhe paralajmërime që pas përfundimit të procesit zgjedhor, do të shtohen, do të intensifikohen me të vërtet sulme të atje. Por këthejmë tek Angel, se zuat i nga kjo që ta Çakmaku, më pas do rikthejmë edhe të zhvillimet një njëtën e mesme pa tjetër se lidhen këto. Çakmaku parashikoj një eliminim politik apo edhe trazira që qojnë në përshkallëzim më serios. Ti qeshe, Angel?
Me po me qenë Amerika nga sa është e madhe Kosova, edhe do ta kisha pranuar një zhvillim tillë, i përsysh, por ne aty po votojmë. A bën vetë një pyetje si e vlersoni tendencën e atentatit që ishte gjatë fushatës? Nëse mundu mi kthy pyetjes parë përgjigje do t'i kthej edhe pyetjes. Po, e marrim një pyetje në parë. Okej. E mos harroni që jemi edhe të tjerë këtu, ha? Jo, shpejt, do të kthehem një herë tek ty. Kam çerë rekordin të dëgjoj konspiracion. Nuk dëgjova? Kam qenë rekordi që dëgjoj konspiracion thëm. Vazhdo të lutem, po, kishtë në gjithë punë që për reagoje, çfarë ju bën të reagoni kështu? Bashkohëm direkt, dashtë me thonë të njëjtën gjë, konspiracionet tila praktikisht nuk mundën me nëzënë vend me një analizë politike që mujmë i bo zxedhjeve. Kështu që du të me pas kujdes. Nëse ne parashikofim... Të korrigjojmë çështjen me zërin me Angel, nuk dëgjojmë, dalim dhe Shpendi, dirisa ta regulojmë çështjen e audios, sepse nuk kemi zë këtu në studio. Shpendi? Po, më thuaj. Pyetja apo? Ka pëndu të gjëja, më ta kemi një konfirmim? Mirë, këto momente me që i kemi në studio zëtri Bilalin dhe zëtri Gjakmaku, ne vazhdojmë bisedë në studio. Po, zëtri Bilalin? Dëshëri të tham që këto zgjedhje më të vërtet kanë tregu polarizimin e shoqërisë amerikane. Dhe me siguri Amerika dhe sytë, Për para se të vim të polarizimin dhe të impakti i zgjedhjeve, na interesën di më shumë, qka ja hupi i zgjedhjet Kamalës? Po, Kamala ka bajt përgjegjësinë për deficitet ose gabimet në mandatin e Bidenit, sepse ka qenë zëvendës presidente. Dhe ja akmarën gabimet e Bidenit, si që të cekë. Por edhe në primaret të partisë demokratike nuk ka pas shumë mbështetje, sepse katapultimi saj ka qenë, më së thëmë, kështur në votë bashkëdemokratike. Dhe do të thëtë, ajo që ka ndodhë me dërheqjen e Bidenit, dhe ardhin e saj si kandidatë, do të thëtë, nuk ka pas edhe pak nëci mbrana kampit demokrat, por levizjet mbranda republikanve dhe rasti Dick Cheney, për shumë që ka qenë pastaj aji familjes të Kennedy që ka përkro, demokrat tradicionalisht, po ka përkro republikanë, ka të regua që kompet dhe ajo që ka është, sepse ajo sot i ka dhoni lavdat njeri që shkëlqyshëm dhe tartë Elon Musk, që do të thotë, bile më i thamë në Karolinën Veriore ka bondikim shumë madhë, dhe kjo është interesant që në Pensilvani i ka kushtuar me tentativa atentatit dhe tash, po thëmë se votat në Michigan kanë lupë me 10.000 me vitin 2020, dhe tash i ka një përmbysje bukur të madhe. Po, dhe historike, madje është presidenti ty që rikthehet në kryet të presidencës. Duket që Trumpi e ka marrë dorën me i mujtë kandidatet gra. Po, mund të theme dhe pra të, po, lena da jo në këtë rast, po jo, në fakt ka qenë edhe një ish president kaluar në Cleveland, ta që e lezoj edhe emri, një cili njëjtë si kur Trumpi, kështë e pasur njerë mandatin e presidencës, kështë e shkuar në pozitë. Ma mendja jo në shpej 16. Po, lidhë. Njarëk ma i rëtë. Them tek Angel, duat provoj edhe njerë dëve kontakti me të. Miri, me tash me zërin, Angel, njës, dhe për ty dhe për shpendi, por nuk ishim zë. Po i bi shkurt asaj pjese, kuj me bo konspiracion praktikisht në analizë gjedheve komtare si është në USA aktualisht. Unë pa të dëshirë mu lidhë pak ma heret në një qëndrim tjetër për faktin e një kryeministre, presidente gru për me zgjidhë qështje globale në këtë rast si ishte Kamala Harris, edhepse unë nuk e përqafoj si ideologi praktikisht qasjen e saj, ka qenë Golda Meir ma sukseshmja mund quhet kryeministja 4 e Izraelit. Kështu që nëse dojmë me pa në këtë vizion, ka pas një kryeministra Izraeli që botën e ka mbajtë në tension dhe ka zgjidhë edhe problematika shumë të mbaja mes Palestinës edhe Izraelit në vitë. Në antik, Angel, sa gruaja ka qenë në krye të lëvizjeve të fuqishme? Veçta me specifiku një, kështu që nuk ka lidhje praktikisht, por ka kërë një qasje tjetër aktualisht në Amerikë, në cilën e njën edhe Kanadaja pjesërisht, Donald Trump dhe Kamala Harris, Donald Trump ka pas një fushat që ka pas vite që ka zhvillu. Kamala Harris ka kene marrën dhe gjujtën në një fushat, dhe kjo është diferenca. Ne kemi një republikan që me parime tona politike, të rritë tona politike në Europë, është i djath praktikisht, republikani amerikan është i djath të këne, dhe kemi një demokraci populore, do të kisha qujtë që e murë si Biden, që i shkreti nuk ditë as me folë praktikisht, dhe murë një personaj tjetër i cili nuk ishte i përgatitën dhe vendosin një foshat. Por zotë një gjuja, qëfar me ndonjë, po të hynë të prej filimit Kamala Harris, me ndonjë se do të akishim këtë rezultat?
do të kishte më shumë përgatitje. Po, do të kishte më shumë përgatitje për Kamala Harris, do të kishte përgatitje të terrenin, po fitoria prapë ishte e Trumpit, sepse Amerika dhe North American përgjithësi dhe Kanadaja është në një krizë shumë të madhe ekonomike, të cilën duhet një businessman ose një njeri që ka dëshmu për para që mundet me bo një reformë. Dhe Donald Trump ka dëshmu praktikisht reformën në ekonomi dhe në reformën në punësim praktikisht. Ka pas shumë reforma që Trump në mandatin e 17-21, do më thonë 2017-2021, ka bo në Amerikë, e cila ka ndiku edhe në Kanada. Dhe mos harroni, Amerikë-Kanada vje gati në një paket. Çdo gjë që bëhet në Amerikë ka influencë shumë të madhe edhe në Kanada, sidomos në fushën ekonomike. E qartë. Zotri Gashi, të kalojmë pak tek Zotri Gashi, sepse sikur harruam. Zotri Gashi? Po më thone. Si shikon rezultatet dhe pse mendoni se Trump i fitoi këto zgjedhje? Mendoni se dhe vonesa e Harris ose më mirë themi ndrimi i Biden ndikoi në këtë rezultat? Pikë pare duhet të jap një informacion për ato që tha zotria që foli në fillim për vrasjen presidenciale e tjera tjera. JF Kennedy nuk është vrarë as për luftën në Vietnam, nuk është vrarë as për në një luft tjetër në përbot, po JF Kennedy ka mbajtur një fjalim për shkrirën e rezervave federale të Amerikës. Dhe shkrirë e rezervave federale të Amerikës në kupton që gjithë oligarkët dhe gjithë manjatët e pasurive cilët zotrojnë 50% borgjit publik të Amerikës, u bë shumë e rrezikshëm për ta sepse cënoi ekzistencën e tyre. Kështu që sot e kësaj dite flitet për një vrasje të brendshme. Shtetore. Sipas vlerësimeve zyrtare, po besoj aty në pi referoheni. Po nuk ka vlerësime zyrtare, vlerësimi zyrtar për JF Kennedy nuk është hapur akoma dosja. Domethënë me momentin që nuk ka një vendim final në bazë të dokumentacionit, është e prirur për shkak se na peshohem që konstelacioni i raporteve edhe politike, edhe ekonomike, mbrana Amerikës, është me një ngjashmëri ekstreme me vitet e 60-ta. Pra ndaj ekziston kjo mundësi e një paralelizmi të ngjarjeve. Në ratë parë ti nuk e pse... Nuk e pse të vendosësh dorën mbi zjarrin ta kuptosh i djeg, sepse për të vetëm edhe arsye, historia është ciklike. Në thelb, çfarë do lloj gjoje përsëritet me aktorë të ndryshëm. Se kjo është historia. Kjo është Amerika, kjo është perandoria. E qartë, për impaktit, ndalemi tek impakti. Po, sepse impakti dhe rezultati final që tashmë e bën president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump kalon edhe kufizimin zgjedhur, kuptimin e pushtetit që ai ka marrë. Ka presidencën, senatin dhe kongresin. Një fiture, po duket se do ta ketë. Duket deri tani. Senatin e ka, a kongresin? Po, lutem shpend me ty po flas. Bëhet një pyetje dhe futem 5 veta. A ti ke unë? Jo, mos i kusht lutem. Sa po ndërhyra edhe thashja me ty, kështu që koha të lizive për ty është. Pak, lutem. Se u bë pak e tepër kjo pjesa. Po mira, atëherë, të mos harxojmë kohën me këto diskutime, të vazhdojmë direkt në temë, zotri Gashi. Ju lutem, aty ku e lart. Faleminderit për mos harxhimin e kohës, po flisa edhe unë. Faleminderit. Ideja është këtu, që nëse neve themi sot ka fituar Trumpi, jo, nuk ka fituar Trumpi, sot ka humbur liberalizmi, liberalet. Sepse çfarë do lloj tematike, çfarë do lloj çështje shoqërore, cilët demokratët e përhapnin, pra lëvizja woke, LGBT, Black Lives Matter, largimi nga familia, largimi nga religioni, proklamime të antivlerave duke i shitur si moderne, preken sentimentet e familjeve konservatore. Ekonomia e demokratëve e ka rrudhosur shtresën e mesme amerikane. Po t'i rikthehemi viteve 28-29 depresionit matë, zgjedhja që bëri Franklin D. Roosevelt ishte zgjerimi shtresës mesme, sepse prosperiteti ekonomik rritet vetëm kur zgjerohet shtresa mesme. Dhe amerikanët, fatmirësisht, nuk janë një elektorat i cili janë tifoz. Nuk janë tifoz si në Shqipëri dhe në Kosovë, që duan Edi Ramën, apo Albin Kurtin, apo X-in, apo Y-in. Ata duan vetëm gjepin e tyre, duan vetëm prosperitetin e tyre ekonomik, sepse janë shoqëri tregu. Tregu të hapur.
dhe duke pasur memoria gjatë presidencës Trumpit është shumë e freskët, 2016-2020, ku ekonomia amerikane pati një rritje dukshme. Dhe duke ditur që presidenti Trump është edhe biznesmen, sot e kësaj dite, në kondita që ndodhet bota dhe në kondita që ndodhet vetë Amerika, duhet një president biznesmen negociator, i cili pikat e veta më të forta e ka pasur mbylljen e dy vatrave të zjarre që po shuhet bota. Dhe do të arrijë këtë, zotri Gashi. Unë besoj se duke ndjekur skemën apo praktikën e propozuar nga indieri Henry Kissinger, i cili e ka dhënë platformën e vetë se si mbyllet çështja e Ukrainës, mjafton që Trump të zgjidhë vetëm të ndjeki me efikasitet platformën e Kissingerit edhe i jep zgjidhje çështjes së Ukrainës. Është qartë. Një sekond tutem. Por a do afektoj situata në Ukrainë me Kosovën? Kjo është pyetja e madhe. Sakt, këtë e kemi analizuar edhe dje në fakt. Sepse neve dim që Lavrovi edhe Putini për ndarjen e Krimesë dhe të katër distrikteve, rajoneve në Ukrainë, ka përdorur si precedent Kosovën. Që në thelb nuk janë fare njëta gjë, sepse Kosova është me sui generitet, ka një homogenitet. A i ndihmon Kosovës kjo, zotri Gashi? A i ndihmon kjo Kosovës tash? Vetë fakti që u marë si pretekst Kosova më erë nga Rusia. A do t'i ndihmoj Kosovës të armën, kur Rusia dënë që definitivisht përfundimisht i vendosë ato pjesë në teritorin e saj? Rusia, dashur pa dashur, ka bërë një njohje de facto të Kosovës, duke pasur të njëjtat pretendime për tokat ukrainase me homogenitet rus, të cilat do t'i antarsojnë federatën e vetë, duke marë këto lloj njësish administrative, atëherë jep edhe një njohje de facto Kosovës, e cila në thelb është një shteti i krijuar nga shkputja e një shteti tjetërit, si që është Serbia. Pra ju e sheni se do ndodha jo? Në jurisprudencë, nuk po flasim historikisht a kemi ne të drejtë për të pasur një shtet, sepse ne kemi pasur drejtën për të pasur shtet në 100 vjetë në para. Po, e qartë kjo pjesë, zotri Gashi, pa tjetër, e qartë kjo pjesë. Impakti, më rësi është futurin, të ardhën të shumë, impakti i fitores Trumpit në regionin tonë, në Kosovë dhe në Balkan, është më rësi. Për krizat në Ukrajinë kemi shtertë u debatet, për lindjet mesë me mund të thëmë, por cëllit do tjetë impakti dhe të për ne këtu. E kemi pjesë të dytë këta. Po. E kemi parashikuar për blokun e dytë. Trumpit dhe Kosovën. Ta është duham të flasë vetë për... Impakti të flasë në sigurin globale, unë nuk dëshë me derurin nga Kanada, nuk dëshë ta me repliku për shkakte se nuk është... Nuk që shaj që... Thashë që nuk meritojnë femrat, por gjitha nga ato problematika së që i ka bota, dëshë ta pak është e rëndë. Dhe mirë po votu si Amerikanë shtu ka vendosë. Ne nuk mund thojmë pëse tash nuk e kemë pej 47 presidentve Amerikanë nuk e kemë ne era parish, do thotë që ke shansë. Vetëm një sekundë, ludëm. Po, shpendi? Duhet vetëm të shtoj diçka. Presidenti i Amerikës është ofiq i cili nuk ka gjini, nuk ka asë mashkull, asë femër. Presidenti e status, duhet t'jesh i zoti si person, duhet t'jesh mundi hapër, duhet t'jesh vizionar, nuk të diferencon gjini a fare atë. A në fakt kështë e shkrime se votuesit Amerikan janë edhe mizogen, zotri Gashi, për si dështë tjetë më së ndalimi të kjo tem, si kur i mërëm ku në zotri Gjugjës, i cili për disa momente dashti të kyqet në debat, për me që nuk i kemi fizikisht, ja japim mundësin shto. Zotri Gjugjës, a kërkojmë djes? Jo, s'ka gja, unë deshta me cekë edhe disa tjetër, shiko, Trumpi duhet shifet edhe në mardhanjën ndërkomtarë, për kërkisht edhe disa qështi tjetër që NATO, Tajvani edhe BRICS-i. Faktikisht nuk flitet shumë pak. Këtë jetë ndalimi të këtë BRICS-i, sepse kjo do t'jetë një ndërtemat kryesore dhe më të rëndësishme të Donald Trump, po edhe të gjithë përfaqësuesve evropian, themi ashtu shteteve evropiane. Cila do t'jetë çështja e tij ndaj BRICS-it dhe çfarë pritni një zgjerim të BRICS-it gjatë nomenklaturës Trump? Shiko, Trumpi, ta quajmë në thojza, armikun matë potencial që mundet me pa brenda BRICS-it është Kina. Gjithmonë problemi ti nuk është me Rusin, po është me Kinën direkt. Dhe e shëfë si main factor për punën e zhvillimeve të BRICS-it dhe kështu që sulmi ti do tjetë direkt të Kina. Dhe tjetra gjatë që është ma point of hot point praktikisht është Taiwani. Dhe gjithë investimi ti ka kena dhe për në mandatin e ti gjatë mandatit për të kënë investimi më armë në Tajvan. Dhe kështu që duke me pa një pjesë shumë me një loj kritike, ma shumë geopolitike dhe tjetëra gjahë e fundit që mundëm e thonë,
gabimi më i madh i Bidenit. Po. Po, në fakt, po me të njëjtën temë duat zhvendosem në studio. Çakmaku, a është kush është në fakt? A është sipas jush Kina, ta themi armiku më i madh i Trumpit të rast dhe ka pasur përfolje se BRICS-i mos xherohet. Shiqo, problematika më e madhe është se me të vërtet faktura e krijimit të BRICS-it i bie Partisë Demokratike në Amerikë. Përgjecë. Ajo, po, përgjecë absolute, për shkak se politika... Po dhe luftrat që shpërthyen gjatë kësaj kohe, bien asaj fatorore. A do e zhbëj Trumpi BRICS-in? Jo, s'ka mundësi, mo. Ajo është e pakthyeshme në kuptimin e strukturës, si struktura e ka me qenë funksionuar. Po, do e ndaloj zgjerimin e saj? Po, problematika ma e madhe është se çfarë raportit do të krijoj Amerika me BRICS-in? Edhe ajo do tjetë jo mi bindu në perceptimi i Trumpit që ta përshkak se nuk ka mundësi as në kuptimin ushtarak, as politik, as financiar, Amerika tash të bëhet një balafaquse e madhe me kuptimin e balafaqim, në kuptimin e vjedhjes antarëve të ri, për shembull, kemi një Turqi e cila ende nuk është e vendosur, a ka fuqin Trumpi që ta kthej Turqin edhe njëherë, ta mbaj jashtë BRICS-it, sepse kjo është një pikë shumë e rëndësishme. Do me thonë, krejt qasja e Trumpit do tjetë se si do të balafaquhet me BRICS-in, në kuptimin e promovimit të vlerave amerikane, prap të jenë në një nivel... Po dhe ofertës amerikane? Jo, shëse, edhe për shtetet e tjera, edhe ajo do tjetë përcaktuese e nivelit të BRICS-it, edhe nivelit amerikanë... Po shpendi, në fakt, lufta e Trump me Kinën është luft ekonomike. Në momentin që ka me për krijue raporte të cilat jonë beneficuese për Amerikën me BRICS-in, unë e jo mi bindun që nivelli i ati balafacimi që na po pretendojmë që do të ndodhë, a i do të bje në një mos shumë të madhe. Ta, të kaloj pak të shpendi për të analizuar raportin e Trump dhe BRICS-i? Shikoj, që Kina është ekonomia më e madhe në rritje e botës, kjo është fakt, është postulat. Që ekonomia më e madhe në rritje e botës kërcënon ekonomin aktuale më të madhe të botës, edhe kjo është fakt, është shkak pasoj. Ligjë fizikë, që këto loj rritjesh, në mënyrë paralele, do preke një tangente, edhe kjo është po fakt, që nënkupton një përplasje të arshme me disë Amerikës edhe Kinës. A do jetë e armatosër me 99.9% e dyshoj pjesën e armatimeve. Do më tonë unë e hetë poshtë, për që vetë me në arsye, sepse Kina dhe Amerika kanë bono thesari të blerat e kënjëra tjetra. Një luft mes njëra tjetërës do shkatron të ekonomin e tyre dhe kjo luft që do t'i dëmton të dyra do fuqizon të kundështaret respektiv njëri tjetër. Nuk vjen e shpreje, por shpendi, më ljot këthejmë të një qërti që na prek në fakte dhe neve, ndose ne kemi një blok të veçantë për raportet e Kosovës dhe Trumpit dhe politikës amerikane, edhim në tjera, shpendi po e njësë me ty për t'kaluar më ratë të kësë cili në pytjën e njëjtë, edhim qasin e Trumpit ndaj NATO-s, a do e shkatroj NATO-n Donald Trump? Nuk besoj se Trump ka ardhur për të shkatruar NATO-n, sepse Trumpi nuk është presidenti përjeshëm i Amerikës, është vetëm 4 vjetë. Dhe gjatë 4 viteve dhe mund t'ike nga pushtetin që fëse Amerikanët dyshojnë se po shkonë kunder rjedhës të cilve u ka prentuar. Sistemi Amerikanë sa do malfunksional mund tjetë hera herës, ka një loj check and balance, po thuj se perfekt, që pastron vetën. Kështu që nuk besoj se dhe deklaratet e Trumpit atëherë kanë qenë për të shkatruar NATO-n, por për t'i vendosur para përgjegjësisë të gjithë vendet anëtare të NATO-s, të cilat nuk duhet të kënaqen me 1.2% GDP-së tyre, por që duhet investojnë më shumë në qoftë se duan mbrojtje. Dhe ky është një lloj akti patriotik që një president i Amerikës e bën për shtetin e vet Amerikën. Ka Amerika është më pishtari dhe ruajtësi apo guardiani i popujve tjerë. Popujt e tjerë duhet paguajnë që Amerika t'i mbrojnë. E qartë. Por, do të ndalësha të këzëtri Bilali? Po, BRICS-i do të detyroj Trumpin që të forcoj NATO-n edhe mbrana NATO-s të jetë edhe Amerika. Në fakt, në shumë të se... Në gjitha aspektet, përëndimi duhet të ketë edhe një fuqi
pushtaroke e cila... Por, oh, okay. Por, Bilali, për është ditë të përgjidua se cilin një koment të më marrë shpejt. Më pasat edhe Angel. Me siguri, karizma e Trumpit është i paparashikushëm, disa momente. Për shumë nësa në një summit të NATO-s, ku ka qenë në atë ko kryeministri Malazez, dhe ka boshtyrje kështu me... Fizike. Me bëprim, do të thotë, në momente no, nuk e besoj. Ai ka qenë, nuk është Trump ka qenë i bluf. Nuk është, ka një mandat, pajtoj me ndërunin 4 vjet. Le ta mendojmë nga një perspektivë tjetër. A është fuqizim për NATO-n? Në qoftë se Amerikanët heqin dorë nga si kontribusi maj madhë në NATO, a do të fuqizot NATO brenda saj, sepse nuk mbetët form tjetër e menajimit dhe funksionimit saj? Amerika do të dëpsoj atër shumë. Logika e një biznismenit fuqishëm nga vetë Trumpi, a i dëshiron ma te për të fokusohet në aspektin ekonomik. Dhe nuk e bon atë përgjithsina, i ka deklarë, nuk e bon përgjithsina Amerika të jetë financusi maj madhë NATO. Për pasoj e kësaj, a do të rritë pasoj e NATO, sepse të gjitha shtetet do të amarin më serizisht? Për posë kryeministës së Italisë, e cila do të jetë u lidhse me shtetet e Unionit Evropian, sidomos me Gjermaninë, sepse në Gjermani është një parti e majtë, kuptohet në qeverisje, dhe me thot drejte nuk ka ardhë mirë heq ëmbël fitoria Trumpit. A se para su erdhë mirë? Jo, po sidomos me Trumpit, sepse a i ka pas dekret, në aspektin ekonomik jenë ma tepër. Por e dyta dhe në nërtë stram dyshin, Haptas ka deklaruar që këtë lidhje me Rusi për gazin duhet të ndërpreni. Do thot ka që një loja rëgonëse, mund të thëmë në atë kufit që është karizume e Trumpit. Raforcon atë pësën NATO nështë qështja? Jo, unë nuk besoj që do të atë, sepse problemet jënë botë, se përmenin që është jënë ka luft trektare me Kinën, dhe në detin jugor kines me Tajvanin, dhe nuk e besoj une që shigjeta ti ka të këthyre ekskluzivisht nga Evropiant, me qënë se takë sa në thëmë drejten tarifa... Me gjitha të Evropianët si konsideron e latë, kjo ka qenë qëndrimi tyre, Trumpit, në hapjen e selisë në Bruxelles vitin 2017... Shif, urimet sot ka nërët parat për Orbanit, Viktor Orban, kryeministit Hungaris, po edhe Vučićit, po edhe të presidentës tonë, ta ta shpongutën se cilë që me zëpres mu taku me ty, Jo, po flasë për mbrojtje, në kuptimin e shtetëve që përbëjnë NATO. Strategia ekskluzive sigurisë Evropës, varet nga Amerikantë. Oke, me lojtë e ke Angeli për të njëtën pytje, në fakt, a është një kërcënim Trump për NATO-n, cilat të tjenë veprimet e ti, a të tjenë të njëta si kurse në mandatin e kaluar dhe ato thumbet e mëdha që i kështë bërë kërshin NATO-s? Për mendimin tëmë, Trump i bën presion kërshin NATO-s dhe është duke këthy në atë presionin normal që duke me pakua taksin për me mund të mbrojt. Dhe nga anë tjetër, unë e mendoj se kjo filloj kërthimi që vjen NATO-s është edhe një reflektim për gjendin e saj dhe për status quo që e ka në gjithë Europën në mbrojt të shumë shtetë praktikisht me qëndrimin e saj në Kosovë, që është një qështje tjetër edhe në shumë vendet tjera. Dhe për mendimin tëmë, nuk është një kërthim, por është thirrje reflektimi që bëhet NATO-s. Dhe kjo reflektim do tjetë thirrje reflektimi strategik, sepse kemi dy qështje, që është qëndrimi i saj në Kosovë, për qështje tona praktikisht e komunitetin të Shqiptarë të Kosovës, të zonës borderline të Kosovës, dhe tjetër kemi edhe qështje në Ukrajinës që do të rishikojnë qëndrimin e tyre dhe mbrojtjen e popullit Ukrajinës edhe zonës Ukrajinës për padrësisë. Por mos harrojmë gjithmonë edhe pjesën e Palestinës dhe luftën e Izrael-Palestinës që edhe do të ketë në rishikim strategjik. Por, Gjugja, do të është shumë interesant, si ka premtuar ndaljen e konfliktit Ruso-Ukrajinas, si do të ndaljet kjo konflikt? Në qoftë se ndaljet në kufit e luftës të cilët janë kryuar, do me thonë, gjatë luftës atëheri bje se Ukrajina humbet shumë. Me ditë si, shkoj e përgjigjën unë e direkt atje dhe zhjidhim këtë problema, ki përësysh, por problematika është shumë komplekse. Trumpi me antë negociatëve, si tha dhe gashit, nga që është biznesmen, nga që bënë pakte të marveshjeve ekonomike, ekonomia në fund të ditës, financat në fund të ditës do të ndalin edhe një luft, se në fund ditës lufta bëhet për territor dhe financat, nuk bëhet për nacionalizma që i kemi ne në ambjentet tona balkanike, që knaqe me gjamadani via-via, adin, atje politika nuk është gjamadani via-via, po është një exchange ekonomik që bëhet mes shteteve. Që që në këtë rast, Trump në gjenë një vit mesë. Do të duhej pas parasysh përshkak se përfundimi i luftës Ukrajin-Rusi faktikisht e ka një platformë politike e cila e zgjidh ato, si që ka thonë Trump i mrena ditës e përfundoj. Që është një marveshje teritoriale. Shqo, ekziston parimi i mosafrimit të NATO-s ofër kufive të Rusis. Tash përshkak të ndryshimit të gjendjes faktike në terenë,
Se janë në luft. Por pos Krimes, e cila është aneksume dhe është e pranume mrena kuadrit të Rusis, pjesa tjetër ka mundësim përmes një autonomie, me thonë në qeverisës. Pra është që një marveshti territoriale. Mirë, po do tjetë në kornizat e Ukrajinës si shtetë, nuk do të ketë ndryshime të ato kufive shtetëror, mirë po do të ekzistoj një autonomi kogja e madhe për populatën e aty në regioneve të cilat Rusia i ka vlerësu që është populatë ruse. Prandaj, soj përket përfundimit të luftës e Ukrajinës, është gjëja ma e letë të cilën Trumpi mund në ta përfundoj. Po, vetëm mos ai shablon dhe ajo mostër e këti përfundimi të konfliktit atje, do shërbim më pas edhe për Kosovën. Kjo është frika ma e madhe, se do të këtë zhidhje, do të këtë. Në konferencë, në konferencë. Po, i zhë. Në falë një qështje, kur flasim për Kosovën, ne du të me pas parasysh, du të kemi edhe një lëp fuqishëm në Amerikë. Nuk është qështja që Trumpi po zhot nesër dhe po vendon për ne. Po, por edhe lobi shqiptar është pro Trump. Po, kjo, pro Trumpi, lobi shqiptar duhet, edhe kemi parasysh, lobi shqiptar i Kosovës duhet lobojë shumë mirë për interesat tona në Kosovë. Dhe kjo qështja e lobimit në për koridoret e Trumpit, është një qështje madhe dhe Kosova nuk e ka një grup lobus shumë të mirë dhe shumë të konsolidum. Amerika se e bloku dytë. Me që Zoti Bilalde dhe Çakmaku do t'jenë me një dhe në blokun e dytë, më lejonit këthejme njerë të këshpendi për të analizuar bashkë edhe njerë një koment për mbyllës në bëgjith këtë që nga pretë. Unë do të thoja, do shtroja një pydje. A jemi në prag një luftet të dytë fëtot? A jemi, në thuaj ti. I kërish pra, ishte pydje retorika, ta elaboroj, sepse unë mendoj se jemi. Briksi për mua, vetëm e stabilizon NATO-n. Periuda më e keqe për Amerikën ka qënë në 1991-2001, ku ishte fuqia më e madhe botës, dhe i ranë gjithë pesha, sepse nuk ishe konkurencë. Dhe neve kemi kaluar nga katedrat e shkollave. Në i klasë me studentët dobet, kur ti e më i miri, nuk e motivim për të ecur para, se mjafton të bësh një hapë më shumë, edhe ti diagnostifikoj si më i miri. Ndërkaj që kur ke një peshë madhe, të motivon, të stimulon që të ecësh për para. Dhe krijimi Brexit e bën më të sofistikuar edhe aliancën e NATO-s. Pra, do konvenojnë më shumë me njëri tjetrin. Pra, e forcon më shumë. Konkurenca rritë cilësin. Konkurenca rritë cilësin, kjo është filozofia. E qartë. Do ndajnë zonat e influences. Pra, influenca amerikane nuk do jetë më në tërë globin. Do jetë në hemisferën perëndimore, dhe influenca e Brexit do jetë në hemisferën lindore. Dhe praktikisht, ne jemi duke ju afruar tezës së Samuel Huntingtonit, The Clash of Civilizations, për plasë e qytetërimeve. Pra, lindje perëndim. Po, në fakt, kjo dhe po vjenë shpreje, zdo ti të më shumë, por ka aty një vend që ndonë linjën dhe përëndimin, ajo ku do të shkoj, në këtë rast Turqia? Edhe nga do mbesim ne. Dhe ne ku jemi, ku të shkojmë, apo ne jemi përëndimin, apo të zëmë qoshi i të dy sferave, dhe linjës dhe përëndimin, do rjetë të dhëndimin. Ma i konica i ndëruar në vitet 20-30 në Shqipërinë, në kohën e mbretit Togë, kishe një shprehje, neve kemi ngjecur midis Orientit dhe Oksidentit. Periferia të dyave, madje. Ne jemi periferia të dyave. Neve, më thëmë, faktikisht, neve geopolitikisht quhemi Shatter Belts. Se quhemi Shatter Belts? Sepse jemi zona ku përplasen influencat e qytetërimeve botërore. Pra këtu prek edhe perëndimi edhe lindja. Po ku i do t'i përkasim një shpend, me që po e trajtojmë kështu? Ne duhet i përkasim vetës dhe të bëjmi të domosdoshëm për të dyja influencat. Të mbajmë aliancat me të dyja, dhe kjo dojtë ishte shumë e mira. E ndëruni ka drejtë në disa segmente, po multipolarizmi që po krijohet është i pandalshëm, me Trumpin apo pa Trumpin. Briksi, tentativa, Turqia dhe India mund t'jenë fokus për të tërhjekur, mund t'jenë fokus. Mirë po me Turqinë dhe thëtë me Erdoganin me duket që ka një raport i bukurit mirë. Mirë po. Dhe tashti Briksi dhe thëtë si formulim, si thame dhe idet nuk është e dëshirure edhe Turqia, po Turqia nuk është e dëshirure asë përëndimor. Po ato e fërë Trumpi Erdoganin për të mbajtë në kontrol Briksin. Briksi, jo, nuk e lunë. Kjo është një pyqje interesante. Gjeo politikisht. Se shpendi e parashikon një gjëtil. Luftën e civilizime. Po. Erdogani nuk mbajt në kontrol, sepse si që shtënë edhe të këthelësia strategjike e Ahmet Davutoglu, Erdogani qëllimin e vetë ka neo-otomanizmin. Pra, është
një Turqi e cila po synon që të rikrijojë kufit e saj perandorak. Dërruar edhe ti ndjes se mund të dhe vetëm një formulim, është e shprehur edhe në përëndim, Turqia është dashnore përëndimit, por sytë i ka bukur shpesh edhe nga lindja. Por kjo kjo quhet menqëri, se tha edhe shpesh. Jo, se polemizova, nuk e polemizova, po. Të arrish të mbajsh kontaktet mira me Tiranën. Ajo është gjeturi, gjeopolitik. Zotri Bilali, këtu edhe kemi artë në minutat e fundit saj përket këti bloku. Zotri Gashi, faleminderit shumë që ishe pjesë sot me nesh, presum të kemi prapë në Kosova Today. A t'ja marim edhe një koment për mbyllës e Angelit, me që na ka respektuar me këtë distancë dhe më pas do e mbyllim këtë blok. Faleminderit shpendi, kënaqësi të kishim. Do të presim prapë në një moment tjetër dhe ndjesës e sot të kemi hyrë në hak me kohën. Pa dashje kemi bërë. Angel. Angel. Isha duke të gjumë me përmendje shumë madhe, ma kujtut praktikisht poezinë e Alipodrimës. Mes dy qytetrimeve. Francës. Praktikisht unë të fundit koment që kam të shirë me bo, ishte në lidhe me Prixin, sepse edhe sola pak së temë, po në shënë gjysë. Mu më pëlqen qasja Trumpit, sepse nuk e konsideron si Prix, po e konsideron si shtetet të ndame. Dhe me se cilin shtet për ty në ka marveshje ekonomike, imaginoni vish me Indin një e qëfar marveshje, ka kështu që aje nuk i konsideron fare në hartën e si super fushia po Brix. Fatkecia ka kënë të qeverisja e Biden që e pakzun praktikisht. Ishte Amerika me qeverisjen e Bidenit që e pakzoj si Brix. Dhe Kamala Harris e fuqizoj akoma ala duke e potenciu se është një super fushi tjetër. Në këtë rast, një gjatë që unë e presë për Trumpit është ajo që e karakterizon nuk parashikohet praktikisht në vizet e tia, ashtu si që ndodhë në North Korea, kom mendoj që do të ndodhë dhe në Ukrajin dhe do të ndodhë dhe në Palestin dhe Izrael. Që që po presim për mërkullit të reja që do të ndodhë. E të presim, kona nësiel faktet të reja. Falimderit shumë e Angel Gjugjak, nësi që të kishë një program, falimderit për skriti që të duhet në menesh. Me fali, nuk e dëgjë asë një gjë. Mirë, po të përshëndesim. Okej, basa ashtu në ashe. Përse që do shkputëm i tani, apo jo? O, kjo ishte të rasaj përket këti bloku, në vazhdim do të flasim për një tem krejt tjetër. Kjo tem lidhët me Trump, zgjedhjet e fundit dhe impaktin të cilin do të kenë ato në këtë pjesë të botës, por fillim e shkëputëm i me pak marketing dhe rikëthejme prapë në studio.